e me Nduraku, me vllaznimin kishte luajtur futboll edhe kundër disa herojve tjerë. Në një situatë reale, të emrave të dikushëm, kjo do të dukej e pa imagjinueshme. Unë këtu me këtë emën Emin Nduraku Lysha, u kon edhe një far Haxhizeka, lykaj për besën e pejës, lykaj edhe Azembejta në Dranice, u kon bashkë një kohë që kena lykë në Super League bashkë. U kon te për interesantë. Filleshin ato gjatë lojës ose diçka me ka pas, batuta? Për shembull para ndeshjes ka pas kur na mërshin intervista Haxhizekën, për shembull lyshim kundër Besës, edhe unë si jam Nduraku kishe cili përfiton tash në fushën e Gjelbërt.